Allô? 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 Dit? Sera? Oh. Ja, bon. Po ku je, more, dit? Ku je? Kohën be kështu? Ja, këtu. Në përmale me të bërë, në përshtylla. Duke reguluar linjat e telefonit. Po si nuk zure më një herë, more, dit? Urito o poqe dhe mbet e ko kloqe. Sera? Që është kjo mënyrë të falurit kështu? Po si të flasë, more, dit? Kam gjithë ditën që të kërkoj. Dit, dit, alo, dit! Zana, po unë punoj me Zana. Unë reguloj, unë luftoj kundër të borës, kundër atë sarit. Am kupton? E qëfar të kuptoj? Të kuptoj që e komplet rotkari? Kur njerëzit rinë në shtëpi, se për jashtë ashtë borë, e ti hipë në majtë malit, e vetë të regulosh tyllat e botës. Okar! Qëthe, Zana? Zera, më zgutët të më afendosh, se për të bryshe do të ndaj. Ike re dedi, ikë më në hamë motin shumë, ti po ati. Zera, mos më të tiroj që kur të vijat ju të të shui si një zhab. Ti të më rrua shpidhin, e more vesh apë jo, pidhin. Zera, po ku do futesh ti kur të vijun aty, he? Do të bej mut që të hamë pullat, do të qirë razën, do të shkërmoj që dhëmën. Zera, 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 më të gjokë tu, Zera, Zera, pëgjiqë, Zera. E more vesh? A e di qëfar, Zana? Qëfar? Ky muhabet po me eksiton. Oh? Në vënd që ta acarohem e të mërzitem, po më nëzihet gjaku. Po të pëlqen, ha? Të pëlqen kur të shajo? Aha. O, rotkari. Oh, Zana. O, u kloqë. Oh. O, idiot. Zana. O, budala. Oh, Zana. O, rotshka. Oh, Zana. O, bëthqirë. Zana. Qa te zëra? Zëra? Po shaka po pe shaka mos i mirë dhe ti shuka i seriosisht. Shaka po mirë, mirë. Në regu zëna. Unë do s'pres nga shtylla. Sprit, dit, sprit. Hajde në shtëpi. Po vi, po vi zëna. Hajde, dit, hajde. Të duash shumë. Po të pres. Më ka marmalli. Edhe mua. Miru pafshë.